Zyrtare. Ja kur nis Big Brother VIP Kosova 4 dhe kush do ta prezantojë. Përgatitjet për edicionin e katërt të Big Brother VIP Kosova kanë hyrë në fazën finale dhe sipas mediave në Kosovë, spektakli pritet të nisë më 31 tetor. Producentja e këtij edicioni do të jetë Olsa Muhameti, e cila ka qenë më herët e përfshirë në formate të ngjashme. Ndërsa prezantimi do t'u besohet sërish Alaudin Hamitit dhe Jonida Vokshit, të cilët kanë qenë edhe më parë fytyrat e njohura të spektaklit. Fillimi i sezonit të ri është shtyrë për shkak të zgjedhjeve komunale në Kosovë, që do të mbahen më 12 tetor, dhe për këtë arsye produksioni ka planifikuar të nisë transmetimin në fund të muajit. Ndërkohë, emrat e banorëve që do të hyjnë në shtëpinë më të famshme në Kosovë nuk janë bërë ende publikë. Por pritshmëritë janë të larta dhe fansat mezi presin të zbulojnë se kush do të jetë pjesë e edicionit të katërt.